300 familjet e fshatit e Ramhas, të cilve ju përmbytën pronat nga ndërtimi hidrocentralit të Firzës, kanë paralajmëruar grevurie pasi ende nuk është marrë asnjë mas për dëm shpërblimin e tokave të humbura. Panorët tonë se premtimet gjatë fushatave elektorale nuk kanë munguar, ndërsa çështja mbi 30 vjeçare ende nuk ka gjetur zgjidhje. Ne kemi 92 hektar tok ar të ndar për të gjithë 149 trungje ose gati mbi 250-300 familje sot. Kjo ka qenë zona më begat, më pasur, më mikpritse dhe sot është zona më e varfër. Mbas datës 10 maj ne do të marrim masa nga më tashprat. Duke filluar nga protestat, duke filluar nga grevëurisë, hidrocentrali Firzës është eficient, atje po fitojnë të munduarit e të pamunduarit, përveç neve që jemi pronar nuk përfitojmë as edhe një cent në këtë drejtim. Kërkojmë asnjë gjë më tepër se asa në takon. Tokat tona, kaq. Sipas banorëve, situata ekonomike e familjeve që ju morën tokat nga shteti për ndërtimin e hidrocentralit të Firzës është e vështirë. Për ndërtimin e hidrocentralit më të madh në vend, janë shpëngulur më shumë se 5000 familje, ndërsa liqeni përfshin një sipërfaqe prej 1631 hektarësh tokë bujësore në të gjithë qarkun e Kuksit.